Hello, the lesson for today is the lost city of Atlantis. Pra qyteti humbur I Atlantis. So, here is our text. First, write down the words from the Check These Words box. Pra shkruani në fillim këto fjalë të reja. And let's go on reading the text. Fact or fiction? So, the myth of Atlantis dates back to 355 before Christ. In this book, Timaeus Plato, a Greek philosopher, wrote about an island in the Atlantic Ocean. Atlantis was a peaceful and rich country. Poseidon, the Greek god of the sea, created and protected it. Miti I Atlantisit daton mbrapa në vitin 355 para Krishtit. Në këtë libër, Timaeus Plato, pra Platoni, një filozof grek, shkruajti për një ishull në Oqeanin Atlantik. Atlantisi ishte një vend I paqt dhe I pasur. Poseidoni, perëndia greke e detit, krijoi dhe mbrojti atë. So the capital city, kryeqyteti. The capital city of Atlantis was amazing. In the center there was a temple dedicated to Poseidon. Inside the temple stood a gold statue of Poseidon driving 6 horses. Kryeqyteti I Atlantisit ishte I mrekullueshëm, në qendër kishte një tempull dedikuar Poseidonit. Brenda tempullit qëndronte një statuja arte e Poseidonit, duke ngar 6 kuaj. The people, njerëzit. The people were very rich. They were mostly sailors and traders. They had large ships and sailed all around the world. Some people were farmers and worked in the fields. They also raised cows and sheep. Njerëzit ishin shumë të pasur. Ata ishin kryesisht marinar dhe tregtar. Ata kishin anije të mëdha dhe lundronin për rreth botës. Disa njerëz ishin fermerë dhe punonin në fusha. Ata gjithashtu rrisnin lopë dhe dele. The kings, mbretërit. The kings who ruled the island lived in beautiful palaces. Their walls were covered in gold and silver. There were also lovely statues, paintings and fountains in the palaces. Mbretërit, të cilët sundonin ishullin, jetonin në pallate të bukur. Murat e tyre ishin të mbuluara me flori dhe argjend. Kishte gjithashtu dhe statuja të mrekullueshme, piktura dhe burime në pallat. The earthquake, tërmeti. People lived happily until one day a terrible earthquake happened. The island disappeared into the ocean. Only a few people survived to tell the story of the great empire. Pra njerëzit jetonin të lumtur deri një ditë kur një tërmet I tmerrshëm goditi, ishulli u zhduk në oqean. Vetëm pak njerëz mbijetuan për të treguar historinë e perandorisë së madhe. Did Atlantis exist? A ekzistonte Atlantisi? There were many theories about where Atlantis was. It was either near the Azores or in the Mediterranean Sea near Sardinia, Crete, Malta or Santorini. It seems that the area between Santorini and Crete in Greece is the most probable. Many people believe Atlantis sank at the same time a great earthquake destroyed the island of Santorini. Pra kishte shumë teori rreth vendit se ku ishte Atlantisi. Ishte ose afër Azoreve, ose në detin Mesdhem, afër Sardinjës, Kretës, Maltës ose Santorinit. Duket sikur kjo zonë ndërmjet Santorinit dhe Kretës në Greqi është më e mundura. Shumë njerëz besonin se Atlantisi u mbyt në të njëjtën kohë që një tërmet I madh goditi ose shkatroi ishullin e Santorinit. So this was our text. Next, you have to answer the questions in exercise 2, për gjyrë një pyetjeve të kushtrimi 2, and you have to do all the other exercises. 3, speaking, ask and answer questions based on the text, use the words in the past simple, who, where, what, when, how. Pra bëni pyetje dhe përgjigje bazuar në tekst, përdorni fjalët pra që janë dhënë këtu dhe kohën e shkuar. Exercise 4 for homework. Të tregosh historinë të shkuar, narrating past events. So read the text again and use the verbs below to write a summary of the text. Përdorni foljet që janë këtu më poshtë për të shkruar një përmbledhje të tekstit, pra detyrë shtëpie. There was, there were, pra kishte, ndodhej ose ndodheshin. Read the note and say what the examples mean in your language. Write more examples related to the text. Pra kemi të note, shënim, there was a big temple in Atlantis, pra kishte një tempull të madh në Atlantis, there were paintings in the palaces, kishte piktura në pallate, there was for singular, there were for plural, pra there was për njëjtin, there were për shumësin. Write 4 things you remember from the text.
شو كتر جراج بني من تكستي. So you have to do all these exercises.